Ndërsa në pyetje tjetër thotë se pra një shikues dëshiron të di se a është vërtet që të lexojmë 41 Jasina nëse e kemi dikën në burg, të themi pa ndonjë faj, pastaj ai të dal nga burgu. Do thotë nëse ne i lexojmë këto Jasina. Në përgjithësi kemi shpjeguar dhe kur kemi folur në lidhje me Kur'anin, po edhe haxhallar të tjerë kur flasin në lidhje me vlerën e Kur'anit në përgjithësi, themi se nuk ka dyshim se Kur'ani është fjala e Zotit dhe është komunikimi i fundit me cilën Allah i madhërishëm ka komuniku me njerëzimin. Është mesazhi i fundit që Zoti i plotfuqishëm ja ka përcjell njerëzimin. Dhe aty është do thotë ilaçi dhe shpëtimi për njerëzimin në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj edhe njerëzit e lexojnë atë dhe përfitojnë nga urtësitë dhe mësimet të cilat nxirren nga Kur'ani. Ky është do thotë synimi i zbritjes së Kur'anit. Po në të njëjtin kohë Kur'ani në vetvete krahas kësaj është edhe vet shpjegimi apo thënia të atyre fjalëve në vetvete janë edhe lutje. Dhe njeriu do thotë me leximin e Kur'anit afrohet dhe kryen do thotë adhurim ndaj Allahut të Madhërisëm. Mirë po të veçohet të thuat se ai njeriu i cili lexon 41 Jasina do të lirohet nga burgu apo ai person i cili lexon një herë hatme Kur'anin do t'i ndodh kjo apo këto pretendime pa pasur mbështetje nga fjalët e Allahut të Madhërisëm apo nga fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk janë të qëndrueshme dhe janë pretendime të pa baza. Prandaj edhe në rastin konkret do thotë ky pretendim nuk ka bazë as në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam as në fjalët e dietarëve që kanë ardhur pas tij. Prandaj themi se kjo nuk është e drejtë. Mirpo kjo nuk e nënvlerëson vlerën e surës Yasin apo Kur'anit në përgjithësi, apo të themi që njeriu do thotë që është në ndonjë vështirësi mos të lexojë Kur'anin në përgjithësi, për arsye se vet leximi i Kur'anit në vetvete është mëshirë edhe çysh ka thënë Allahu xhalla wala që në atë mes ku lexohet Kur'ani, ku përmendet emri i Allahut, zbret heshtja, qetësia e Allahut të Madhërisëm edhe zbret rahmeti, mëshira e Zotit të Plotfuqishëm. Allahu e di më së miri.